Në ditët tona shikojmë një problem që ka femra me mbulesë jo të plotë. Me Hoxhë Ismailin do të flasim pikërisht sot pra për mbulesën. Hoxhë i nderuar, çfarë gjykimi ka mbulesa e femrës në Islam? Elhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Falënderimi i takon Allahut. Lavdërimet, bekimet dhe paqja qofshin mbi njeriun më të mirë të dërguarin tonë Muhammedin. Allahu subhanahu wa taala ka urdhëruar në Kur'an që femrat të mbulohen. Ai thotë në surën Al-Ahzab, Ja ejuhen nebiju kul li ezuaxhike wa benatike wa nisail mu'minine judnine alejhinne min xhelabibihin. O profet, thuaju grave tua, bijave tua dhe grave të besimtarëve që të hedhin mbulesën mbi trup. Pra, të mbulohen, të mbështillen me mbulesë. Duke mbuluar të gjithë trupin, sikurse kuptohet nga argumentet e tjera të sheriatit, të gjithë trupin përveç fytyrës dhe duarve deri në kyçe. Mbulimi ashtu siç e ka urdhëruar Allahu i Lartësuar në këtë ajet të Kuranit është më afër që femra të dallohet si një femër e respektuar, e nderuar, me mbulesë, e ruajtur dhe të mos lëndohet, të mos u bëjë keq kush, të mos fyhet, dhalike edna en ju'rafna, fela ju'dhejn. Atëherë në këtë ajet Allahu i Lartësuar ka urdhëruar femrat që të mbulohen. Gjithashtu, në një vend tjetër në Kur'an, në surën An-Nur, Allahu i Lartësuar thotë: Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Thuaju besimtareve le të ulin shikimet, le të ruajnë organin gjinor, domethënë të ruajnë veten nga imoraliteti, të mos i shfaqin stolitë e tyre, përveç asaj që është e dukshme, pra stolitë e brendshme të mos i shfaqin, dhe shaminë, me shaminë, të mbulojnë, kuptohet kokën, të mbulojnë qafën, gjoksin, të mbulohen mirë, ashtu siç duhet me shaminë. Shamia, fjala khumur, khimar, e përmendur në ajetin e Kuranit, tregon mbulesën e kokës, me të cilën femra sipas këtij urdhri kuranor mbulon kokën, mbulon qafën, mbulon edhe gjoksin. Pra qartësisht në këto ajete të Kuranit Allahu subhanahu wa taala ka urdhëruar, pra e ka bërë detyrë femrës që të mbulohet. Kështu që ky është një urdhër kuranor, është përcaktim i qartë i Zotit të gjithësisë në shpallje në Kur'an. Ndaj femrat e kanë farz, e kanë detyrë të mbulohen. Dhe në qoftë se një femër nuk mbulohet, ajo konsiderohet gjynahqare sipas argumenteve të sheriatit.